Allahu Akbar. Pas 29 ditësh shagjerim besimtarët musliman në Shqipëri festuan këtë të premte Fitr Bajramin. Besimtarët mbushën sheshin Skënderbej në kryeqytet për të kryer faljen e madhe. Nga aty ku nuk munguan edhe mesazhet e rëndësishme. Familia është bërthama e shoqërisë për të cilën duhet të ketë një vëmendje të shtuar nga ana e shqiptarëve. Një ditë e cila shënon për ne një pikë kthese në çdo aspekt të jetës tonë, që të sjellë begati dhe mirësi në vendin tonë. Pace dhe siguri dhe në mbar mbotën, duke u lutur Zotit që bajramet të tilla dhe festat të tilla të neve të na bashkojnë sa më shumë me njëri tjetrin, duke qenë gjithmonë të kujdesshëm ndaj familjes tonë. Ne kemi një katërfishim të faktikisht të vdekjeve, të moshuarve, të vetmuar në shtëpi, gjë që na tregon se ka një vëmendje të humbur ndaj kësaj shtrese. Ta kemi vëmendje këtu tek familja apo tek vendi jon, që kjo ikja nga vendi jon të jetë një ikje e përkohshme, pra një ikje që të mos jetë e përhershme. Për besimtarët ka qenë një muaj sakrificë me qëllim për të arritur kënaqësitë dhe mirësitë e Zotit. Shumë i qetë, shumë i pastër, shumë mirë, kretë mirësitë e Zotit në kanarë. Njeriu jeton çdo ditë, 365 ditë të vitit, dhe do të besoj çdo ditë. Pa kam gjuar që 2 vite më parë. Si ndihesh? I afruar të kryuesi gjithësisë. Kush të ka mësuar besimin, si e përshtatur në besimin islam? Vetëm fal videove në YouTube jam për statut në dhe kam. Pas agjerimit, si ndihet besimtari? Ndihet shumë i lumtur, ndihet shumë e shpres, gjithë kënaqësi që ndoshta nuk mund të përshkruash me fjalë. Në Vlorë, besimtarët musliman kanë falur namazin në sheshin pranë xhamisë së Plumbit. Kreu i Myftynisë Armand Aslani ka kërkuar më shumë solidaritet mes shqiptarve. Në Korçë, besimtarët e dy xhamive kanë kryer ritin e faljes në xhamin Ilias Bey Mirahori. Në Kukës, besimtarët janë falur në xhamin e madhe të qytetit, ku Myftiu Islam Hoxha uroj shqiptarët në këtë ditë të gëzuar për më shumë paqe dhe dashuri mes njëri tjetrit. Allahu Akbar! Ndërkohë, në Elbasan, besimtarët janë falur në sheshin Genshër. Ndryshe nga qytetet e tjera, në Gjirokastër, besimtarët janë falur në Pallatin e Sportit. Myftiu Aurel Senja ka uruar besimtarët dhe ka vënë theksin tek forcimi i marrëdhënieve mes njëri tjetrit, pavarësisht besimit të tyre fetar.